I shkruaj negociatori e Kosovës për bisedime me Serbinë Edita Tahiri i ka dhënë mbështetjen protestës sot me cila do të mbahet për të kundërshtuar skandalet e fundit qeverisë Kurti. Në profilin e saj në Facebook ajo shkruan se kryeministri Albin Kurti në koordinim me Milan Radojcicin mbështetës plotësisht protestën sot kundër qeverisë. Kurti me Radojcicin përjashtuan veteranët e UÇK-s nga ligji për pagën minimale, fatkeqësi kombëtare ka shkruar Tahiri.